Një personaj shumë përqen da fina shumë, është një pikon këtarëve të mija të preferume. Ta të regoj një detajt vogër, unë ka nështë ta dy javë që jo marrë shumë e photoshootingon, edhe të pitë të të mëngjezit dheri në ora 8 mramje, 9 mramje e më konë në punë, edhe në ora 9 mramje si më konë krevet të flejt, edhe më ka një shumë sende. Kështu që te puna e kësaj vitëm që e kom po në Instagram që kanë postu njësë, për ndryshë nuk më rrishë shumë e po. Nuk më rrishë shumë e po. Po besoj që më sigurisht darës maj për folion, Dafinës shka dhe që i vesh do këtë i përbukur. Nuk është që nuk e kom përcjel, e kom përcjel me që të fustan, edhe një që e ka qenë me flok të... Që ke titra, që ta dë, nuk e di nëse ka pas ma shumë. Nëse flitet për Dafinë, nuk e di nëse ka pas ma shumë se fustan, pa edhe një anë, dëllë tre. Në shta do një dhe, së për e di më sakta se. Kësa i rëngjës shka mirë, kështu shë... Po, e cek e që dhe rahatia është shumë e rëndësi tani kove të fundit qofë për një nuset pasi që e zgjedhen më shumë atë pjesë, po konsultohen shumë nuset si të mas me ty, edhe pse është dita me rëndësishme e tyre jetës e tyre, po ndodhë në njerë që jam ndronë mendjen për të mirë. Po, në ka ndodhë shumë shpesh me jam ndronë mendjen, në ka ndodhë shumë shpesh në... Kur vjen... Cili do klient që është me anësi, a është nuse, a është për maturë, ose semi maturë, ose fejesë, ose shka do, na të na është trajtimi i njëjtë. Momentin që na mundemi ndihmu, na ndihmojna në çdo aspekt, ndihmojna në make-up, ndihmojna në flokë, ndihmojna në salën, në çka do që ata kërkojnë prej neve. Sidomos diasporës kur na vinë, do të thotë ata jo, shumë pak ka një hori, kështu që mundohë mi kritë komplet mi agjetë dhe mi tërgu qka është mirë dhe qka preferohet të na. Një dukurit që ta shkone e fundit e kom vrejt, që pëmdej, pelojna anë është darës me në Dafinës, se nuk e kom parë, nuk më ka rame po, po darës ma herët, do të tëtë, jo më bo vetëm për klikimin Instagram. Do të kjo është, nështë ta me thonë, një emet shumë e madhe e jona, se ti nuk më martosh për shpirtin tëmë, për qefin tëmë, po më martosh për me më bo klikime. Kjo nuk më pëlqen. Do të tëtë, shpresoj që ndryshan, edhe darës ma si darës më du të me qenë private, dhe të dush me bo për njerës të për rrethin tënë, e jo me thirë njerës vetëm për me postimin story. Kërështë, së kove të fundit së mos ka qenë këtë trend mjaftë? Po, është më katë, se do të ti darës më për çka për banë? Për njerës tjerë, për media, për çka? Do të ti darës ma është private, është event privat i jote.